Gjykata ka lënë në burgel ton metajn 31 vjeçari që vrau disa dit më parë ish bashkëshorte 23 vjeçare Sabrina Bengaj. Burimet paraprake bëjnë me dije se autori ka qenë i prekur gjatë gjithë seancës dhe në deklaratën e tij i ka theksuar se vjeri ka bërë presion gjatë gjithë kohës. E doja vajzën por e bëra për shkak të kërcënimeve të shumta nga presioni i vjerit, armën e bleva për vetëmbrojtje mësohet të ke thënë ai. Kujtojmë se ngjarja rënë ndodhi në orët e vona të së premtes ku Meta i shkoi me kalash në dorë në shtëpinë e ish-gruas dhe e vrau pa mëshirshëm. Arrestimi i tij është bërë i mundur disa orë pas vrasjes në një zonë rurale. Familjarët e Sabrina Bengaj kanë deklaruar për media se dyshja sistematikisht kishte probleme dhe se Meta i ushtronte dhunë ndaj saj.